Binomi politiko-familjar Ilir Meta, Monika Kryemadhi ka imponuar balancat politike në tre dekada pluralizëm. Transaksionet e Kryemadhit me oligarkët rus zbulojnë interesat të erta që ngren dyshime për influencën e Kremlinit. Vitet e para të Metës dhe Kryemadhit në Partinë Socialiste. Goditja e kundërshtarve. Aleancat okulte. Dhe drithjet e karrierës së tyre. Skandalet që kanë shënjuar rrugtimin e çiftit politik. Fatura ekskluzive. Dosjet e aferave të mëdha dhe pasuria e familjes Meta. Inside Story. Meta Kryemadhi. Sonte, ora 21 në Top Channel.